kuadër të festave të 7-8 marsit, nxënësit e klasës së 4 B të shkollës Kolkoci me mësuese kujdestare Klodiana Tora organizuan një aktivitet kulturor edukativ me temë Emocionoj dhe bëj krenare nënën time nën logon Të dua fort nëna ime. Me pjesëmarrjen e nënave, drejtoria e shkollës, psikologe Nertila Binishi dhe mësuesve, u krijua një atmosferë mjaft speciale dhe e ngrohtë. Krijimet e ndryshme në poezi, ese, aplikacione dhe tregime përvojash ishin ato se çfarë shoqëruan të gjithë aktivitetin. Aktiviteti i cili ishte kuruar deri në detaje, arriti që të përçojë emocione tek të gjithë të ftuarit.